Një ditë nga Telesporti jemi këtu në me ekipin këndar shqiptar, me stilistin e njohur që ka desenuar kostumet e këndarit shqiptar për Euro 2016, një përëndësim i shkurtër nga Zotni Mitsi. Përshëndetje, mirësira për gjithë të shqiptarët e Telesportit. Ju faleminderit për këtë intervistë. Për mua ka qenë kënaqësi të arrit të realizoj një veshje fisnike për këndarin time. Edhe kjo që më bën shumë për mua. Do uroj që këndarët shqiptare në përmjet punës time të ketë marrë edhe një ndjesi fati edhe më të madhe që të një paraqitje sa më të jetosë në Europë. Gjitha djeshmi ishte shumë e veçantë sepse kishte shumë ndjenjë kombëtare brenda, sepse gjithçka ishte madhinë e Albania, gjithçka fliste për Shqipërinë. Vizituam edhe muzeun e heroit kombëtar. Ishte një emocion shumë e veçantë, që do ta mbaj më gjatë. Faleminderit.